Me vetëm 6 muaj që na ndajnë nga data e zgjedhjeve që pritet të caktohet nga presidenti i Republikës, kryeministri Edi Rama po bën të gjitha përpjekjet për të joshur pensionistët për të cilët në buxhetin e këtij viti nuk planifikoi rritje pensionesh. Me anë të një postimi në rrjetin social Facebook, Rama ka dyfishuar përpjekjet e tij për të parandaluar ikjen e votave të pensionistëve. Vion tim shoj premtimit për dy bonuse vitin e ardhshëm, një në dimër dhe një në pranverë. 51.357 pensionist në të gjithë vendin kanë tërhequr bonusin e fund vitit. Në ditët në vijim i gjithë fondi prej 100 milion eurosh do të shpërndahet 724.933 pensionistve, ku falë rritjes ekonomike 511.173 pensionist do të marrin 3 fishin e një viti më parë dhe 213.760 pensionist do të marrin 2 fishin e një viti më parë. Dhe si në asnjë vit më parë, pensionistët vitin e ardhshëm do të marrin dy bonuse në pranverë dhe në dimër, thot Rama.